Kontroll për integritetin dhe besueshmërinë e noterëve dhe marrje masash për të hequr licencën ose për t'i mbajtur në sistem. Ky është propozimi i fundit i Ministrisë së Drejtësisë, e cila ka hedhur për konsultim publik disa ndryshime në ligjin ekzistues për notarinë. Në relacion theksohet se Shqipëria është përfshirë në listën e vendeve nën monitorim të shtuar, e njohur si lista gri për sa i përket pastrimit të parave, ndaj duhen ndërmarrë masash tezë deri në revokim të licencës së noterit që ka abuzuar me firmën e tij. Verifikimet në këtë profesion pritet të nisin pas miratimit të ndryshimeve dhe të përfshin edhe zëvendës noterët. Në projekt akt janë përkufizuar dhe termat kontakt i papërshtatshëm, lidhjet e ngushta familjare, personi përfshirë në krimin e organizuar, me qëllim krimin e kushteve për verifikim nëse subjektet gëzojnë integritet dhe besueshmëri. Pra, ligji do të detyrojë të gjithë kandidatët që përveç vërtetimit të gjendjes gjyqësore, të dorëzojnë edhe formularin e pastërtisë së figurës, ku të provojnë se nuk kanë patur kontakt me persona të përfshirë në akte korruptive apo elemente të krimit të organizuar. Ndryshimet janë rekomanduar nga Njësia Europiane kundër pastrimit të parave, Manival, ndërsa vettingun për këtë kategori do ta kryejë Ministria e Drejtësisë.